Elbasani ka dalë i mundur nga përballja me kryesuesit e Lushnjës në sfidën e luajtur në Recip Trumbut të qytetit së Rrikut, me Lagunarët që kanë fituar pastër 0-2. Dy emra të rëndësishëm të futbollit shqiptar vijnë në këtë ndeshje me synime të kundërta: Verdhe Blut për të shpëtuar fundit dhe Verdhe Jeshilët për të shkëputur në mane klasifikimit. Nisi mos më keq sfida për të besuar te Llashanakut, të cilët pësojnë gol që në minutën e 3. Teksa Gjyla për miq gjendi lirë në zonë dhe me një diagonal të bukur ndal sferën në rrjet. Ndonse Elbasani përpiqet, nuk ja del dot të barazojë shifrat. Askur Nuri fiton një penalti me nisjen e fraksionit të dytë të lojës, por gabon po vetë nga pika e bartë e 11 metrave. Për të vullosur përfundimisht sfidën mendon Mikel Canka për miq, i cili deli vetëm me molin dhe nuk gabon. Mbyllët gjithçka 0-2 edhe pse për të dy trajnerët Llashanaku dhe Gjyla diferencat nuk u dukën shumë në fush. Mendoj se për 7 minuta po ballën ndeshish me Kryesuesin. Humbim ndeshje që thuhet pa të pak ndoshta kishin barazuar për atë që pa në fush të lojës. Humbim penalti dhe më pas ndoshta rezultati mund më të një rrjet tjetër. Por eksperienca kjo është, quhet ballkimi penaltive, kjo është e treta që humbim në kampionat. Nuk kam çfarë të them. Për 7 minuta ne luajtëm futboll barabartë, pastaj diferencat hyj pa drejtë. 6 javë me fitore, çfarë mund të ndryshojë rrugës Elbasanit? Çfarë mund të ndryshojë rrugës? Ne po presim që lojtarët e rinj që kemi të formojnë identitetin e tyre si lojtar dhe të japin më të mirën e mundshme për ekipin, për veten e tyre dhe për ekipin e Elbasanit. Presim që ato episodet presim që të punojmë më shumë dhe ato episodet negative të ndeshjeve t'i kthejmë episode pozitive. Morën 3 pikë në kënaq, po absolutisht nuk morën 3 pikë midis një vendi të parë dhe një vendi të fundit. Absolutisht lëra nuk mund të vazhdoj. Pasi Elbasani sidomos pak 2 minuta në 70 ka bërë një ndeshje të mirë, një ndeshje ku dhe sulmonte, një ndeshje ku pati dhe raste të veta dhe një ndeshje që na vuri në pozita. Megjithatë mendoj që eksperjenca dhe përvoja e futbollistëve tan dhe përgatitje fizike bën që pjesa e dytë ta dominonin pothuajse plotësisht. Patëm në rastet tona për të bërë dhe më shumë, për të bërë ndoshta një gol tjetër, por dhe Elbasani patë një rastet veta. Megjithatë mendoj që në qofë se penaltia do shënuam, nuk e di si të shkonte, por thashë dhe një, Elbasani kishte, neve dominuam me sfushë, çakulluam më shumë topin, dhe çakullimi i topit bëri që dhe ndoshta ta lodhte kundërshtarin, dhe kjo ishte arma jonë kryesore. Dhe që mos harrojmë, thashë dhe një, që ta çakullim, kemi një ca, kemi futbollist brenda që zgjidhin ndeshjen. Pas javës së 6, Elbasani është i fundit me vetëm 3 pikë, ndërsa Lushnja ngjitet e vetme në krye me 15 pikë, 5 më shumë se sa vendi i dytë. Javën e ardhshme luhet derbi Turbina Elbasani, me të dyja skuadrat që kanë nevojë etike për pikë.